E vërteta, prishje skullës është familjarët më të afërt të prekstalit, një grup njerëzish për momentin të pa identifikuar, shkuan dhe preken në shtëpinë e prekstalit. Dhe njëri më i afërt i familjes erdhi dhe bani kallëzim në bashki. Njëkohësisht në këtë rast veprua policia bashkiake dhe inspektorat e finësimit, ku dolën atje, inspektuan objektin dhe realisht ishte një grup njerëzish për qëllime përfituese ose për ta përvetësuar pronën e prekësalit dhe për qëllime qoftë edhe biznesit, siç sugjerohet nga grupet afërta, ata donin ta titërsonin atë pronë. Pastaj u vazhdua me procedura të një pasnjëshme deri që shkoi në prishjen e asaj pjese që ishte e re, do të thonë e ndërtuar në këto momente. Kjo që kjo është zanafilla e vërtet. Nuk ka pas asnjë problem as politike, as komunist, as antikomunist.